Kemi pension, si jemi për 10 vjetë të ardhshme, që do ndodhi? Që do ndodhi? Tani, mendoj që në... Greqia problemi, problemi... Shiko, problemi kryesor që ka... Jemi të gjithë, e të bërë të ludhëm. Shtë që të nuk të ludhëm. Greqia 2.0, do me thënë Greqia e dytë. Greqia e dytë, po, do ishte ndodhë para 5 vjetës Greqia e dytë, nëse... Do ndodhë para 5 vjetës. Nëse kjo qeveri nuk do kështë ndjekur njërën nga dy rrugët. Qeverit ndjekin dy rrugë, kur qeverisin. Ose bëjnë reforma, dhe përgjithsisht reformet janë antipopullore, nuk ka asnjë reformë që është propopullore. Në fazën që Shqipëria, nuk ka. Të gjitha reformat janë antipopullore, sepse reformat sirojnë të shëndoshin... Se antipopullore do ishte... Bërë antipopullore, jo popullore tjetë, bërë për në thëmë troqë. Të luda. Pra, reformat nuk janë propopullore. Oke. Reformat bënë për të shëndoshë ekonominë. Dhe qeveria ose rrugën të bëjë reforma të shëndoshë ekonominë, ose rrugën të njëjë popullësit dërisë pensionet, dhe që të trodisë ekonominë dhe që të vitë të shkondet dhe Greqia. Pra ndaj, politikat nëse do të vazhdojnë të rritën kontribute, dhe unë mendoj që nga politikat e shtrënguara që janë zbatuar deri tani për rritjen e pensioneve, dhe të pagave, pjesërisht, janë krijuar, mendoj që në ekonomi, ekonomisë të da dinë më mirë, mund të janë krijuar rezerva që të ketë për rritjen e pensioneve të pagave. Ashtu si që mund të ketë rezerva, dhe për rritjen... Kur deficiti vazhdojnë të medet të njëjt nga vitin vit... Rritet, jo këmë vazhdojnë, se për shkabitë.